фрик, а поет е да се все как конфликт интереси да пиес цакту арач мус теми предит полицин се все ешт макат, но на шо мисля полицин се същеди ка ка ньерës и цилит ян të ndershëm edhe mirë po kur së mundër nuk e bëjnë do të detyrën. Kështu që kjo ngjarje për mendimin tim pasi të merret nga SPAK nuk do jetë një ngjarje që ne do mësojmë vetëm për porosisit bëjtë fjallë, se për autorët faktikisht janë shpallur të persona në kërkim. Dhe të dy ata persona që janë shpallur në kërkim kanë qenë persona gati me imunitet në kuptimin e asaj në qytetin e Shkodrës, kanë bërë akte dhune, shantazhi, kërcënimesh në qytetin e Shkodrës në mes të ditës dhe nuk janë ngasmuar. Dihet gjithashtu, do të thënë që janë dy persona të cilët janë afër me grupin e Bajrave dhe në këtë kuptim kemi një pistë, paga shumë pavarësisht se nuk del njoftimi zyrtar dhe në dijenin time është marrë në pyetje, jo është në dijenin time, po dihet tashmë që është marrë në pyetje Safet Bajri, besoj do merret në mos është marrë në pyetje edhe i vllai i Behar Bajri i cili është në burgun e sigurisë së lartë i ekstraduar së fundi nga Franca dhe zinxhiri dihet që ka filluar që në vitin 2018 ja të paktën 20 vrasje të cilat përgjithsisht kanë lidhje me këtë konflikt, por nga ana tjetër ky hetim i SPAK-ut për besoj se do kryqëzohet dhe jam i bindur do kryqëzohet me të dhëna të jashtëzakonshme për qytetin e Shkodrës që ka ndalë nga enkroçat skaj. Ka të dhëna të jashtëzakonshme sidomos për këta personazhe që folëm, për të cilët del, domethënë se si kanë marrëdhënie me institucionet, me politikanë, me deputet, me ministra, me të afër, të pushtetarëve të lartë, se si e ndjejnë veten mbretër të qytetit, se si e shprehin hapur që të vetmen pengesë kanë familjen Lici aty ose sa është ajo shprehje fashme që nëse vret braçën, atëherë duhet shpallë Shkodrën në Republikë, domethënë në kuptimin që nuk as shteti as njeri s'ka çfarë na bën. Kështu që në këtë kuptim ky hetim ka interesa biznesi, ka interesa Gjovani, ka interesa shantazhi prokurorësh edhe kre policësh me mënyrën e tyre si i kanë kapur me video me femra e tjere tjere, ka histori cilat ndoshtë duket pa besushme, por ka histori rekrutimesh fëmish djemsh të vegjin nga jetimorjat të cilët janë rritur edhe janë trajnuar pikërisht për të qenë vrasës me pages, kështu që në këtë kuptim kjo nuk është çështje më thjesht e një ngjarje sporadike, edhe kjo s'është sporadike sepse thash janë 20 të vrarë nëse ndjek këtë linj, këtë zinxhir.